20 shkurti vitit të 90-të, datë që shënon simbolikisht rrëzimin e diktaturës në Shqipëri, u përkujtua në kuadër të ditëve të kujtesës. Sipas kreut televizjes për zhvillim kombëtar Dasha Mirshej, mbajtja gjallë e kujtesës është e rëndësishme, në kohën kur Shqipëria gjendet në një pozitë të vështirë. E konsideroj me kujtu këtë punë, ditën e 20 shkurtit, se të thash jo vetëm të mbushim kujtesën me lavdi, ka jemi me i lavdi bosh, po të mbushim kohën që kemi përpara me një detyrim tjetër, që të thash, si të thush në i farë mënyrë të japim drejtim, të nxjerrim krahun tjetër, bargën, se Shqipëria është shtuguar, edhe unë gjykoj që të gjithë mendojmë që është në një pozitë shumë keqe. Dhe ka nevojë për ne dhe jo thjesht për kujtimet tona. Por Shej është optimist për opozitën e sotme, atje shikon dritë dhe shpresë. Për te sherrëve problematikës që ka sot opozita shqiptare, unë shof shpresë, shof dritë dhe shof dinjitet duke ju pa juve gjithë këtu mbas shumë vjetë. Me motun e edicionit të këtij viti, a dje më shumë 30 vjet pas rrëzimit të simbolit të diktaturës, ditët e kujtesës synojnë të sjellin në vëmendje të opinionit publik rëndësinë e përballjes me të shkuarën përmes dialogut, debatit dhe njohjes me dokumente arkivore.